Nga data 25 tetor deri më 10 nëntor do të hapet dogana në Qafbot ku do të lejohet kalimi i punonjësve sezonal shqiptar drejt Greqisë. Punëtorët sezonal pritet të kalojnë për të punuar në vjeljen e agrumeve në Greqi. Lajmi është bërë i ditur nga Jol Jodine, antar i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike të Shqipërisë, pas komunikimit të tij me deputetin Nea Dimokratia për igumenicën Vasili Jojaka. Por nëpërmjet këtij njoftimi bëhet e ditur se edhe testi për COVID-19 do të realizohet falas për punëtorët në doganë.